Veprimi i fundit që prokurorja përgjithshme bashkë me atë prokurorin e krimeve të rënda që dhe është e çuditshme, prokurore që i kanë vjedhur dy herë prokurorin që s'ka bërë vaki, se vjedhën banka dyqane, po në Shqipëri vjedhët prokuroria, dhe ajo rritet në përgjegjësi. Tu çfarë ndodh këtë vend? Është normale. Ne rreshtojmë gjithë këto ligje të shkelura dhe jo vetëm që si bën përshtypje kujt, por është e justifikueshme në Shqipëri, ashtu është normale, justifikohet politikisht dhe shumë më e fortë justifikimi politik se sa shkelja ligjit dhe nuk e kuptojmë që na vjen rradha nesër. Sa hall po është lejuar shkelja ligjit, po u pranua hall pa ardhur rradha skej dhe zgelet më kush në rrugë të përtas për ty. Dhe gjithë ka shembuj sa duash madje, jo para 20 vjetë, po gjatë gjithë se kohë. Tani, të eci me konceptin që prokurorja përgjithshme ka marrë kazmën, dhe e merë ajo, për kazmën, po, e bën ajo, këtu në prokurori, po them. Atëherë kthehemi në vitin 45, të shemim gjithë që ka, të i fusim në përburgje, të i shkatrojmë, por reforma në drejtësi nuk besoj se ka këtë qëllim, që të bëj atë që ndodhi në vitin 45, 50, 60, deri në 90, deri në 89, 90. Tani, mentaliteti, si duket i këtyre, ose i disave prej politikanëve tanë, ky është, që unë do të përdorë këto metoda, qoftë si 25-ën, që të marë sa më shumë pushtet. Sepse praktikisht, ai qëndrimi 25-ës i dha një partije dhe njeriu një pushtet jashtëzakonshëm për 25 vjetë. 25 vjetë është ta nuk zgjatë, po për 5 vjetë, s'ka rëndësi, për 4 vjetë, për 8 vjetë, të jep një pushtet, por që e vuan 25, 5 vjetë e 60 vjetë. Se një ligjë, një gabim, një problem ligjë sot, të jep pasoja me vite, vetë dhe rëku, shtetuna të jep i 100 vjetë pasoja. Ti mendon që përshohë kërëmërisë aktual e dëshëronë reformën në drejtësi? Po, reforma në drejtësi u bë, që kërëmërisë aktual të merte pushtetin e drejtësis aty ku nuk e merte tash përndante, pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, si ndodhë me prokurorinë e krimeve të rënda. Do më prandaj desha të bëj një paralelizëm, po ju s'më latë të pjesën më përpara, të që më përshërizoj se... Ka ftuar për të qesuruar, gjatha, unë pa dhe ka ftuar. Ka ftuar në kurth për të qesuruar. Mi më shumë mirë që e pranon, po nuk është, se jemi një botë të lirë. I më sa akët punë, dhe. Më sa akët punë, po. Është, problemi është këtu, Zhej, kemi goditin e disa prokurorëve që e rendit i lala, që kanë dhënë gjitha të burgimet për jeshme, që kanë dënuar gjitha të kriminel, është e vërtet që nuk kemi pasur politikan të dënuar të arrestuar për afera abuziva për korruptive, po më sa rëmë që kemi pasur një prokurori super të centralizuar dhe ka qene pa mundur për këta me sistemi që ka pasur prokuroria. Pra dhe mund të i shfajtësosh prokurorët e krimeve të rënda ma sistem që ka qenë. Ka dënuar politikan janë të shfajtësosh. Por ama, se ka qenë i centralizuar më prokuroria. Por ama, më sa rëmë diqka, ka dënuar gjitha të kriminel.